Po ta filloj me poezin Prishtinës me që lufta mëzure në Prishtinë. Mëngjeseve të mjegulluara më ngjan në vashën që tër natën të dashurin ka pritur t'i vi. Krisma ta dhunojnë qetsin, buzdritës, buzëmbërëmjes e përhimt, gjersa dashnorët vjedhur azi, shuajnë epshët shtreterve magjik. Prishtinë, ta dëgjoj frymarrjen në gjoks, rektimin e hapave të mbrëmjes kur të shtrihet në krah velandon e zi. E ndjej dhembjen tënde lehon, damarve të gjaku tim. Shtrihet e plagosur tërhiqet zvarr, pallatet e shtypit, ulpianës, kodrës e diellit, Dardanis. Dhe kam druj Prishtinë, për mëngjeset, për mbrëmjet, për epshet, kam druj Prishtinë, për lirinë. Poezia dy quhet Identitet, mendoj që është një në sfidë, më është dhe me shna preokupon kjo. Kam letër njoftim me gabim shtypi, të lëshuar nga administrata ndërkombëtare. Mund të udhëtoj në 29 vende të botës, me dokument udhëtimi në 3 gjuhë. Vendlidhja ime ka 2 emra, më thonë shqiptar etnik në një shoqëri multietnike. Qeverisim nga institucionet vendore dhe bashkësia ndërkombëtare. Marë pag nga buxheti konsoliduar i Kosovës. Kam llogari bankare në një bankë amerikane. Baba im merr 100 euro pension mujor. Nëna ime arsimtare më shumë bën grev se sa që punon. Motra ime ra në dashuri me një irlandez, ndërsa vllai im kërkon reforma për një universitet tjetër qysh. Fëqinjet e mi shpresojnë se djali i tyre është i vdekur ai gjallë diku në Serbi. Unë jetoj në qytetin gjysë milionësh, në Kosovën që ndronë sy hapur pavarësinë. Pik kafe e ty mos duhan të idhët me miqët e mi. Shkruaj mesazhe elektronike e bëj dashuri virtuale. Lexoj 5 gazeta ditore e shikoj 3 televizione kombëtare. Jetoj në vendin me status të padefinuar politik, ku dikush thotë se ka pasur luftë, e të tjerët thonë se ishte vetëm konflikt. Unë besoj që lufta lidhet natyrisht me fatin e grave dhe me ato që kam përjetuar. Prandaj kjo poezi që do ta lexoj quhet akt terrorist. Heshtja e poetit është akt terrorist, tha Dan Fante. Po unë po ju them, heshtja e gruas është akt kamikaz. Darka e djallit, dera e huaj, prona e burrit, kurva, robi, nëna e fëmijëve të tu. E po ndresht mallkuar, ta quajnë si ta quajnë, zbëzan edhe po ta vrasin si mushkonjan. Përpëlitet si zokthi trembur në deg të hol. Dan Fante hesht, edhe gruaja hesht, pa e ditur se të heshtësh është akt terrorist, si pas konventave ndërkombëtare. Faleminderit. Nëse kemi kohë edhe një, do ta lexoja për fund. A të duhet guximi? Të duhet guxim së pari të pranosh veten ashtu siç je, pa u parë në pasqyrën e të tjerëve. Të ruash egon tënde pa e lënduar krenarinë. Do të duhet shumë guxim të thuash të vërtetën, të varrosur nga gënjeshtrat, të ndihesh e fortë angështuar nga frika, të përballesh me dështimin ndehur nga suksesi, të pranosh humbjen pa shijuar lavdinë fitores. Të qeshësh tekshëm pas lotëve të pikëllimit. Shumë guxim do të duhet. Të besosh në pralla moderne e vetëdijshme se ekzistojnë. Pastaj, do të duhet guxim të durosh dhimbjen deri në asht e të mos nxjerrësh zë prej goje. Të ngjallesh pas betejave të palavdishme të një lufte të Trojës. Të dashurosh marrëzisht e të ndalosh të dashuruar një ditë. Guxim duhet të mbyllësh derën e të largohesh pa gjurmë. Edhe më shumë guxim për të rikthyer, për të menduar të ardhmen e kujtuar të shkuarën. Po, ti e di se do të duhet gjithmonë guxim, të marrësh vendime të vështira, atë heqësh dorë. Guximi për të thënë po,
e tërë guximi botës për të thënë jo. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Ilir Rezaimi. Faleminderit shumë.